Mirë mbrama, ju përshëndes të gjithëve. E mora Maxi me veti se herën e kalume kemi qenë bashkë këtu në këtë sallë dhe kemi prezentu Çelësin muzikor. E po më duket sonte pak ma ndryshe se po shoh këtu shumë shumë kolegë të mi, Elita M5 që i përshëndes shumë e shumë e shumë të tjerë. Kështu që Do të them vetëm diçka në fakt nga edicionet e Çelësit muzikor, disa artistë janë këtu dhe sot nderohen me çmim me simotrën e Zhurma Show që në fakt organizohet nga njëti producent Ziko. Mirë, ndjekim nominimet për Best Pop. Best Pop. Atëherë Best Pop shkon për Leonora Jakupin. Mangat, zemër mangat, se mallaka Më gjatë. Leonora sonte nuk e kemi këtu, po këtë çmim është i saj. Nëse është tu na shiku, e që unë jam e sigurt që është tu na shiku, link unë ta bi çmimin në Prishtinë. Faleminderit shumë Pse të dyve. Leonora po kërkon princin, më duket ende. Nuk e di a e ka gjetë ajo, po këtë ja dërgoj. Uroj me gjithë zemër që të ketë qenë një eveniment më të rëndësishëm se ky sonte të paktën. Gjithsesi ne e përshëndesim shumë. Urime. Faleminderit të dyve.